Jeni moj liso. Po shihem I këtu në gjysh, dhe shëqër zotit, e njëftë njëre tjetër. Unë nuk mendoj mirë për ju. As që presë që jutë mendoni mirë për ju. Sëllët këtu në gjyshetë të shkret nga lëgja ime për të reguar se sa të uqishëm. Se unë jëmë I pase shumë mirë me sa. E ju jënë I njerës me zemër. Si tha që mi beu të dy anët të shkopit jënë me duar tua në bani. Bani si ju duhet shumë. Shkopi dhe armat të cilë neve me I morët me dhunë janë dy gjëra që ju duhet në shumë. Por dhijemi. Se edhe me to nuk do të keni gjumë të qetë. Do t'ju shtije në andër mitë sokoli se koshavje shumë e shumë pëfajshëm ka shatrat e djegura që I katë pasë. Të qatë ditën do t'ju bëjnë ferë, të vdekurit natën. Këtë pësirë njërës këtë. Unë t'imem e kam bërë. Edhe tri jetë po t'i kishë. Që të trija do t'jepja në luft për lirin e atë dhe utin. Ma t'je për s'kam qatë. Kam lirë, kam lirë.